Pyes për pjesë sepse u diskutua dhe komentua gjërësisht në rjetët sociale, po edhe në komentet të ndryshme që janë bërë, pjesë marja dhe i diku e vakët në stadion në momentin që berisha mbande fjallën të kapja e tyre e fushatës. Ndaj them, pjesë a ka një vlerë dhe rëndësi ekstra për ju në këtë qelje e fushatë? Jo, ka një vëndin e vetë si në gjdo fushatë, okay. që ku shdoj që organizon një event, kërkon që të kete dhe Dhe një dasëm të bësh, doj që të fëtuari të të vinë dasëm. Po të erdhen, fillon dhe të mërzitesh. Por, Nga ratë tjetër është për ne ka shumë rëndësi mesajji. Okay. Sepse ne nuk jemi të prirur që të shpenzojmë para për fushatën. Fushatët dhe, dhe bëhet brëdat gjitha normave të përcaktuara nga Ligi Shqiptar. Po, po, ju e kemi një budget të caktuar nga e komisionë shënë tërëzide. është një budget, nga nga e, po mos me në ndo se a i mund të dhe. Dhe përdore të gjithë për fushatë, se ka disa kuota për cilë ti du të i Pra ka një kufi shpenzimesh, që nuk të lejon Ligi ta ka përseshat të. Nërkoj që kostot janë shumë të larta, si do mos kostet televizive për një live, kërkojnë 2.000 euro dhe është shumë e shtrejnë fushata në vetë vete. Por ne do të mundohemi që të bëjmë një fushat me këto uh, financa që kemi dhe me financat që uh, presim që na janë ofruar nga donatorë të ndryshëm dhe presim të na vijë dhe tjerë. Ke sepse... një arsye konkrete pse flet për financat, mendon që të tjerët po i shkelin apo? Po, po, patjetër, sepse kjo është arsyeja, sepse të të bësh shpenzime 200.000 euro shon në një stadium si Erl Benia për të treguar që shqiptarëve që ti ke shumicën, dhe pasaj të ndjesh i braktisur në fund, se ajo shumit si tjek ke prur me zor në, në këtë mjedis manifestimi, të largohet dhe të levetëm. Pra, a që duhet vit duhet të ndjej. Kjo të rgojnë që Zodi Berisha në, në këtë moment është gati i braktisur nga demokratët, sepse i braktisur se ata e shikojnë që nuk ka perspektivë me nëngratën nga një ranë, dhe nuk është kjo me keqja. Me keqja është se Sali Berisha i ka futur demokratëve dhe partizë demokratike thikën pas shpine, është reguar i pabes, dhe e, po bërë një gabim historik, është i pabesi që historia do t'a gjukoj, ta marrësh partinë në demokratike, një pjesë të saj, dhe ta qosh të, me, me, këta, me, këta, me këta mështetës, të bësh partinë e i lirë metës, naturisht që kjo është tik pas shpine për, për demokratët, historinë e pëdës dhe vetë artme e saj, euroatlantike. Këshu që në këto kushtet, demokratët kanë filluar të mendojnë dhe ta kuptojnë, sepse dhe brënda tje, di që a thonë, brënda në e qojnë dëshkuar, e qojnë të mbaruar, dhe tani atje bëjnë e sapet kush do t'azmënsoj. Por Po të, të kam dalin me zep figurë? Së më dalin ati... ata me zep figurë, ata janë aty, ata bizedojnë, edhe ne bizedojnë, se më i qenë, shumë kemi qenë me brënda një logore politike kemi qenë. Dhe e thonë këte...